Mbrojtja e interesave të tregtarëve, zgjidhja e problemeve të tyre, si dhe marrëdhënia e drejtë e tregtarit me shtetin, u trajtuan gjerësisht në konferencën e shoqatës për mbrojtjen e tregtarëve dhe të tregut. Kryetari i kësaj shoqate u zgjodh Nikollaj Miranci, dikur deputet në Kuvendin e Shqipërisë. Në këtë konferencë ai solli eksperiencën e tij si biznesmen, i cili e ka nisur aktivitetin si tregtar i vogël, më pas i mesëm dhe tani tek biznesi i madh me kompaninë Miranci. Një qeveri që është e treguar e pa drejt me biznesin, gjithashtu e ka rrugën të shkurtër. Por dhe një tregtar i vogël ose i madh nëse nuk respekton shtetin, nuk do të shkojë larg. Ne nuk kemi pse jeshim kur shohim se konkurrohemi në dritë diellit nga biznesi informal. Dhe ky informali do të fitojë më shumë sa ne që i paguajmë gjitha detyrimet të shtetit, sepse ai përderisa ka marrë guximin dal në tregsi informal, nuk ka shanse që të paguajë ndonjë taks. Biznesmeni Neranzi tha se konsultimi mes biznesit dhe institucioneve fiskale është një detyrim. Në parlament bën ligje për ne dhe ne duhet jemi pjesë e vendimarrjes, vuri theksin ai. Unë dua të inkurajoj sot këtu përfshirjen shoqatën tonë, të gjithë atyre që merren me aktivitet privat të vogël, të mesëm dhe të madh. Të bëhemi bashkë, të jemi të shumë në numër, që të vendosim për fatin tonë e të mos lëmë njerëz që nuk kanë punuar një ditë në një supermarket private të vendosin për ne. Mëtej, biznesmeni përmendi një sër probleme që shqetësojnë tregtarët, si problemi i TVSH-s, çmimet e referencës në dogana, çmimi i energjisë, ujit dhe karburantit për bizneset e vogla dhe të mëdha. Shoqata për mbrojtjen e tregtarëve dhe të tregut është krijuar në vitin 1998 dhe numëron rreth 9000 anëtarë në të gjithë Shqipërinë.